Ne i kalojmë me njerë të heroi ynë i math, orakulli i të gjitha korave që nga kohë e 15 kaçit. Gandalf Mura. Si kaluat sot? Mirë Nadir, ti si ke qenë? Dëgjoni me vëmendje këtë që do t'ju them. Direkt. Se po lexoja sot një histori pak të çuditshme. Te 1001 natë po lexoj. Në të gjitha kulturat e botës, pra në të gjitha kontinentet, fut dhe Antarktidën. Tregohet që nga lashtësia, tregohet se njeriu, çfarë bën njeriu? Pasi është deklaruar i vdekur, ai vazhdon të jetoj akoma për 3 ditë të tjera. Pra në të gjitha kulturat flitet se njeriu vazhdon të jetoj edhe pas vdekjes. Edhe i vdekur dhe jeton. Me kalimin e kohës, këto, le themi, gojdhëna, tash e theme, le u treguan tashmë si legjenda. Por doja t'ju pyesja juve, ju çfarë mendimi keni? Jo, beso. Do t'i lë pak sekonda. Nuk na duhen fare sekonda. Ja ta mendoj. Shikoni. Unë i desha edhe një 2 sekonda. Para pak kohësh u bë një studim, kush e bëri? I përkryer dhe i kryer nga një grup studiuesish dhe mjekësh. Kanë emra këta? Po, emra s'kan, po janë shokë të Nadirit të gjithë, me siguri. Morën disa trupa që ishin deklaruar tashmë të ikur nga kjo jetë. Ku i gjetën ata? Dhe vurën re vurën, se truri i njerëzit vazhdon akoma të jetoj për 72 orë. Shikonte. Kujdes. Çaka. 72 orë, pra për 3 ditë. Se dim ti bëjmë llogaritë atë. E dini se paska më, sipas statistikave, çka me fakte kjo. 1 në 100.000 njerëz është me këmbë. Zgjohet nga vdekja. Jo. Çoj me lart tash. Dhe doja t'ju pyesë juve, keni dëgjuar ndonjëherë në për viset tona për këtë, le të themi, gojdhën të lashtë. Njerëz që çojnë nga vdekja. Vendet apo tre shqiptare ka ndodhur një rast i tillë. Por do t'ju lutesh atë lini komentit tuaj të flasim. Konstantini është shok, ha? E kemi ne edhe një. Po edhe një në lagjen time. Ju falenderoj, kalofshi mirë.